Njëra banorë të kryeqytetit të Vietnamit që jetojnë pranë lumit të kuq të fryr janë evakuuar pasi ujërat përmbytën rrugët disa ditë pasi tajfuni Yagi goditi Vietnamin Veriorë, me numrin e viktimave që u rrit në të paktën 143. Yagi, tajfuni më i fuqishëm që ka goditur Azin këtë vit, zbarkoi në Bregun Verior të Vietnamit të shtunën dhe u zhvendos drejt Perëndimit, duke goditur Hanoin me stuhi dhe shi të dendur. Stuhia goditi gjithashtu provincat e tjera deri në lumin e kuq më i madh në zonë, duke shembur një ur. Një fshat i tërë u gëlltit nga një masë e stërmadhe dheu që rëshiti si pasojë përmbytjeve të shpejta në Vietnamin Verior, duke vrarë 16 njerëz dhe duke lënë 10 të zhdukur. Disa shkolla në Hanoi kanë njoftuar nxënësit të qëndrojnë në shtëpi për pjesën tjetër të javës për shkak të shqetësimeve nga përmbytjet, ndërsa mijëra banorë që jetojnë në zonat e ulta janë evakuuar. Këto janë përmbytjet më të rënda që kanë parë në 30 vjet, thot për Reuters një banor e Hanoit. Përmbytjet dhe rreshtjet e dheut në provinca të tjera kanë shkaktuar po ashtu viktima, me numrin e konfirmuar zyrtarisht që ka shkuar në 143, ndërsa 58 janë të zhdukurit. Para se të mbërrinte në Vietnam, Yagi përshkoi Kinën Jugore dhe Filipinet, duke vrarë të paktën 24 persona atje dhe duke plagosur 10 të tjerë. Tajfunet në rajon tani performohen më afër bregut, duke u intensifikuar më shpejt dhe duke qëndruar më gjatë mbi tokë për shkak të ndryshimeve klimatike, sipas një studimi të botuar në Korik.